Tashmë jemi kthyer sërish në studio, me ne janë zyrtarët e Trepses 89, kryesia dhe skuadra pas përgatitjeve intensive të zhvilluara në Sloveni. Tashmë janë kthyer për një pushim të shkurtër në Kosovë para se të marrin rrugën drejt ishujve Faroe për zhvilluar ndeshjen historike të rundit të parë kualifikues të Ligës së Kampioneve përballë skuadrës Viking Gurgota. Prandaj me ne në studio është kryetari i Trepses 89, zoti Abidin Zeka. Përshëndetje zoti Zeka, mirë se erdhët. Kryetrajneri Zekria Ramadani, zoti Ramadani, përshëndetje, mirë se erdhët. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Dhe futbollisti Ron Broja, përshëndetje Ron. Faleminderit për ftesën. Kryetar, fillojmë me ju para se të flasin fakt futbollistët, para se të luajnë fush, sfida primare ka qenë organizimi qoftë i udhëtimit në ishujt Faroe, qoftë ndeshja e dytë që do të zhvillohet shumë shpejt pas vetëm një jave. Duke pas parasysh që është vetëm hera e parë që një klub kosovar do të debutojë në garat evropiane, realisht cilat kanë qenë sfidat me cilat jeni përballur ju si kryesi e klubit për të organizuar një ndeshje të nivelit evropian? Me të vërtetë, s'pari kisha pasë dëshirë me se vetëm edhe nësë kemi me qenë për Bajram këtu, me avoru e gjithë besimtarëve fitër Bajramin. Si shtatë jo, kjo është sfida e parë për neve, ka qenë një sfidë shumë e vështirë. Me thonë drejtën, do është na pak jemi gëzuar fillimisht kur na ka ra ky ekip i ishujve Faro, po sfida thash rreth organizimit, rreth shkurës atje, na kanë dalë shumë problematike. Po me shpresoj që do të arritëm, kemi arritë për me bo që ashtë më rëndësi, të shkurën me shku atje. Shpresojme për viza na kanë premtuar që do të na konfirmojnë në aeroport. Vizat kur mbrinë atje, me ardhë kemi me pas pak problem, se kemi për vajtje ardhë e kënina kemi veç të në Kopenhag. Edhe nuk kemi mujtë absolutikisht ala kur gjë me sigurua dhe ajo dërme na konë shumë problemi madhë. Dhe me thonë për neve, ndoshta ekipi si ekip, ndoshta, po thonë thojza se njohëm, si ekip po na ka dalë mirë, po udhëtimi dhe shpenzimi e këto që në kanë maramense. Sfida e zakonisht më në organizim, por një rezultat pozitiva do të bënte që të haroni gjithë çka që keni kaluar gjatë kësaj rrugë dhe të shpresoni për kualifikim më pas në ndeshjen e dytë. Me siguri, si shtatë edhe jo, kjo është një ndeshje historike, edhe këto do të harohen krejt, po si dënë zotit na marrëm rezultat pozitiv, që unë shumë shpresaj edhe nuk dyshaj absolutikisht që na nuk do të kalojmë gjirën e parë, po jo pa dhe dytën, edhe futbollistat kërkojnë me hi edhe në grupë, me shku për në grupë Champion Ligës, është shumë vështirë, po jo, në shpresoj shumë që se kalojmë gjirën e parë. Këto, do e bojmë një provoj, e dime që kemi me othu për Island, atje, po do të pregaditu ma heret, ma mirë, edhe unë shumë jam optimist që na do t'i kalojmë 2 gjirët. Trajner, presioni më i madh fakt tashmë është tek ju, ka rënë realisht keni pas një lloj fatin short, nëse mund të konstatojmë ashtu, duke pas parasysh që janë shmangur 2-3 kundërshtarët më të fortë, pavarësisht që edhe Viking Gurgota nuk mund të nënçmohet. Në fakt opinionin Kosovë ka marrë si pothuajse si punë të kryer kalimin e rundit të parë. Po ju si trajner si është ndonë se entuziazmi i tepruar ndonjëherë mund shkaktojë edhe probleme? Neve si komp, gjithmonë euforia na ka bërë dëm, presioni asnjëherë s'na bën dëm, jemi mësuar të jetojmë dhe të veprojmë në presion. Dhe unë mendoj që Viking Gurgota ka qenë më gëzuar që ne i kemi ra kësaj skuadre, sa ne që jemi gëzuar se na ka ra ekip. Dihet që në ishujt Faroe luhet kampionati, janë zhvilluar janë aktiv, janë zhvilluar 13 ndeshje, sa i përket kvalitetit, unë jam i bindur që kvaliteti është në anën tonë, në çdo aspekt, përveç një farë loje që gjithmonë skandinavët e dim çfarë loje kanë topat gjatë, topat në ajër, kur mund të them se janë dominues, po ne do mundohemi që të bëjmë një kundër lojë për këtë skuadrë dhe dalim me një rezultat pozitiv atje në ishujt Fara. Në fakt, akoma pa e ditur se kush do të jetë kundërshtari juaj, ju keni qëndruar disa ditë në Sloveni, keni pas një fazë përgatitore në kushte dukshëm më të mira se sa që ofrohen në Kosovë. Realisht si ka rrjedhur kjo fazë përgatitore, cila është gjendja aktuale e ekipit? Thani, për këto kushe që i kemi, fajtor kryesor është presidenti që na ka qenë ato kushe fenomenale, dhe me thonë në hotel... Fajtor meritor? Fajtor në thojza, një du të kuptoni. Fushat mjaft mira, po më e rëndësishme është kundërshtarët që i kanë zgjedhur për të bërë ndeshje kontrolluese. Dhe në kemi luajt me
4 skuadra që janë nga vendi i parë deri në vendin e tretë në shtetet e tyre. Për të luajtur me këto skuadra, me të vërtetë duhet e para të kesh mjete financiare, të rish me një kamp me ato dhe të zhvillosh ndeshje me ato. Kjo është një përvojë që s'mund të arrihet në asnjë mënyrë tjetër përveç se kësaj mënyre. Unë mendoj që kemi shfrytzuar maksimalisht këto ditë që kishim në dispozicion, edhe futbollistët që kishin pak me lëndim, edhe ato kanë bërë rikuperimin e tyre, dhe nuk jemi ajo trepçat e thënën që kemi qenë para 6 muajve, jemi pak më me përvojë, dhe gjatë kësaj periudhe ne i dinim 5 kundërshtarë që mund të na binin. Kemi bën një farë analize të hollë për gjitha skuadrat, mirë po kur morëm vesh që Viking Gurgota është kundërshtari jonë, nëpërmjet disa programeve kemi bërë edhe analizën e mirëfillt, mendoj që kemi bën detaje edhe jemi përgatitur për këtë ndeshje që ta japim maksimumin me vetbesim, pa kurrë respektin ndaj kundërshtarit, se me të vërtetë ne jemi outsider sipas UEFA-s, se jemi me 0 koeficient, por futbolli modern nuk ka favorit. Favorit mund të jenë vetëm në letër, në fush, ai që luan lojë kolektive, luajnë afër njëri tjetrit, motivi është nga ana jonë besoj që më i lartë se nga ana e tyre, dhe shpresoj në një rezultat pozitiv. Ron, para se të flasim për kundërshtarin direkt, më intereson faza përgatitore, si e ndjer futbollistët, cila është gjendja e ekipit sipas teje gjatë këtyre ditëve që keni qenë në Sloveni në ndeshjet testuese që keni pas? Po, faza përgatitore ka shku shumë mirë, në kushte jashtëzakonisht shumë të mira për neve si kemi këtu në Kosovë. Kemi pas 4 ndeshje miqësore me ekipe dukshme me buxhet dhe më të forta se ne, mirë po mendoj që kualiteti kur jena him fush ka qenë afroj njëjtë, gjithë bashkëlojtarët e mi kanë punu shumë, edhe mendoj se na përgatit shumë mirë për Champions League që s'paku ta kalim turin e parë. Ndonë se i rinë moshë, një për lojtarëve të pak që në aktualisht futbollin e Kosovës, për që ka përvojë ndërkombëtare qoftë me reprezentacionin e 21 vjeçarëve, qoftë me klubin e Gentit ku ke qenë në Belgjik realisht më herët. Realisht duke njoft ekipin e trepçes 89, nivelin e kundërshtarëve në rundin e parë kualifikues, ku e sheh trepçen 89 përballë skuadrës së Ishujve Faroe, Viking Gurgotas? Gjithë mendoj se kanë marrë një skuadrën e Ishujve të Faroe, një ekip shumë dobët, po mendoj që nuk janë edhe aq dobët si e kanë marrë në Kosovë, po mendoj që kemi kvalitet shumë të madh dhe mendoj se pa problem kena me kalu rundin e parë. Rundi i dytë është një ekip e Islandës pak më e vështirë, mirë po me pak fat besoj se kena me kalu edhe rundin e dytë, edhe unë besoj shumë edhe gjithë futbollistat që kena me hynë në grupe të Europa Ligës, në pas grupe. Trajner, bazuar nga informacionet që ke marrë për kundërshtarin, the që tashmë keni angazhuar një kompani që ka dhënë informacione, përveç aspektit fizik të lojës dhe të lojës me topat gjatë që e përmendët më herët, çfarë tjetër e karakterizon kundërshtarin e juaj? Është një ekip mjaft futbollistë me përvojë kanë në formacion. Janë vetëm 2 futbollistë nga lojat e fundit që kanë zhvilluar në kampionatin e Ishujve. 2 futbollistë janë nër 30 vjeç, tjerët janë beso ka edhe 39 vjeç, është një futbollist edhe moshë më i madh se unë, është një kapiteni i skuadrës, si ndërmbrojtësi. Domethënë, ja u kam përcjell këto informata edhe futbollistëve se kur bëhet fjalë për një skuadër që është me përvojë më të madhe se ne, duhet të jemi të koncentruar në detaje, se janë momente të vogla, niansa të vogla ku mund të na shfrytëzojnë dhe na ndëshkojnë. Kështu duhet të japim sy të bëjmë 4 në çdo situatë, çdo ndërprerje, në çdo faull, në çdo korne, se aty kanë armën kryesore. Kurse sa i përket lëvizjeve në fushë, taktike dhe posedimi i topit, unë mendoj që duhet dominojmë në 2 ndeshje. Po flet që ekipi kundërshtar është dukshëm më përvojë në aspektin e moshës futbollistëve, por derisa ju keni ekip më të ri, në fakt në aspektin fizik sa mund të ndikojë kjo? A mund të jetë një lloj avantazhi për ju fakti që keni lojtarë më të ri në moshë? Duhet t'i dajmë tani aspektin fizik në dy subjekte. Aspekti fizik në duel dhe vrapim. Në vrapim unë mendoj që jemi shumë para tyre, kurse në duel duhet mos pranojmë lojën e tyre, mos pranojmë duelin, duhet të shmangim duelet direkte. Sa më shpejt luajmë me topin që mos të vjen asnjë kontakt
me kundërshtarin, se e shoh që kanë një farë përparësie më të madhe në atë Do të pretendoni se mund të zhvillojnë lojë më të shpejt se sa kundërshtari? Unë e pash fushat atje, janë me të vërtet me bari artificial, mirë po shumë kvaliteti i lartë, shkon topi zhaga shumë i mirë, pa dishim tjep mundësi që të dalim me lojën tonë. Tani, ne kemi filozofin tonë të lojës, edhe ata kanë filozofin e tyre. Nëse ne fillim të implementojmë lojën e tyre, ne kemi dështuar. Ne do mundohemi të implementojmë lojën tonë, edhe ato të shofim se cila skuadra do jetë ose më të i përgrindje dhe ketë për ta implementu lojën e vetë, ajo skuadra dhe vazhdon të uri. Nëse flasim një lloj ndarje në fakt ndërmjet ndeshjeve, a pret se të ketë dallim ndeshja e parë për të dytës për mënyrën se si do t'i qaseni ju si ekip? Pa dishim, është ndeshja e parë, ne duke u bazua dhe në këto ndeshje kontrolluese, dhe më thënë gjithmonë këto ndeshjet e para, minutat e para kemi fillu shumë mjaft keq, pasaj pas një qerekore kemi marrë vetën, kemi fituar vetbesimin dhe kemi zhvilluar loja më të bukura. Dhe më thënë, do t'i përshtatemi garës dhe do t'i përshtatemi kundërshtarit. Më thënë, nga ndeshja e parë dhe ndeshja e ditë mund të ketë diferencë mëdha. Dhe atuja kryesore do t'jetë në ndeshjen e dytë në Mitrovic? Pa dishim, ne do mundohemi që edhe ndeshjen e parë të kemi një rezultat pozitiv. Unë jam i bindur që ne kvaliteti jonë kësaj skuadri i shënon gol. Mirë po duhet t'jemi shumë të kujdesshëm në për ndërprerje, si që seka në për rridhënie këndore, në për rridhënie ansore, që ka një futbollist mbrojtës i gjatë që hudh autin mjaft lartë. Që është karakteristike përgjithshme pa dishim atë zhau që bëhet pa marrë parasysh në krahun e djathtë ose në majtë, ky person shkon, ky futbollist shkon i ekzekuton autot dhe gjithë mbrojtja që janë nga 1.89, 1.90 janë te porta jonë. Në rivënjet këndit. Pa dishim. Zoti Zeka, fillimisht falet për vështërsitë që keni pas, në fakt do të keni për të arritur në ishit Faroe, por atje ka pasur vështërsi edhe për rezervim të hoteleve për shkak të faktit që gjatë verës ky ishull shumë i vogël, me numër të vogël banorëve, ka vizitorë jashtëzakonisht të shumtë. Në këtë aspekt, si qendrona, keni arritur të siguroni kushte të pranueshme për futbollistët dhe për ekipin për ditët që do të jeni atje? Po. Ishte vërtetur në për veti, kom dëgju për ishit Faroe, po s'kom pas rast as me ndajtë njeri që u konë atje njerë. Edhe qash mas me rëndësi, si që thash parëzit, pak klube kosovare këshin mujtë me kalu, se s'kemi marrë asë një ndemes për kërkujna, duhet me mjetë e vetë anake, me mjetë e familjes me shku, si që thash parëzit ishin qmimet maramense. Po na kemi siguru ato kushtet, jemi takon kontakte me agjensionet që kemi bëna, ndoshta unë kom pregadit edhe futbollistat edhe trenerët e këto, nuk kemi me pas atë luksuzën si që kemi arribar në pregaditje, se nuk ishe hapsir, po mendoj që futbollistat kanë mu shqyë me menu, që është ma se këto, jemi shkue një, mu i me thonë hotel, ndoshta është, po kanë thonë që është nivelin në hotelit, se është shumë probleme me siguru hotele, ka tje një oper, një festival operor, pas ka shumë këse, po na kemi pas kushtet maksimale për kushtet, qëfare për na jafrojnë ishtit Faroe, kemi pas kushtet maksimale. Me qenë se kjo bisedë po gjirohet ditën e shtun nga se të djelën, ju do të utoni, më interesën të di për agendën e ekipit, duke pas parasysh që ndërmjet ndeshjeve është vetëm një javë, ju do të utoni ditën e djelë drejt Danimarkës, se la të tjetë agenda e ekipit në VM në mënyrë që për ndeshjën e dytë të ktheheni sa më herët dhe ekipit të ketë regenerimin e dur për ballafaqimin e dytë. Po, kjo agente që o thëjmi tarina dhe nuk në ka mundësu me udhëtu e gjitha agenta, nuk në ka, si s'ka pas biletat flutorimet, djetë që dikan duhet me lonë e këto, po mu më ka ardhe shumë gjëna dhe për disa futbollist që janë metë. Jo është që këshin mujtë me lu, po na kemi pas drejt me marë 25 futbollist, kurse shtafin e kryesis s'kemi pas pengesa, sa veta marëm. Mëse është ndeshje historike, mu vjen shumë keq për futbollistëve që jesin Mitrovic, se kemi dërzuar 25 emra, e udhtojmë vetëm në 19 emra, po 20 se s'ka bileta aeroplanit. Edhe kjo ka qenë. Kurse këtu për Mitrovic shpresoj... Ku do të bëhet udhëtimi për atje, kur është planifikuar këthimi për Kosovë? Udhëtimin, si shtash, na do të nisëm nesër mëngjes. Ditën e djelë? Po, ditën e djelë. Do të nisëm për kemi udhëtimin Prishtinë Istanbul, Kopenhag.
Do të qëndrojmë i Kopenhagen një natë të bujmë aty. Nesit me nxezë kemi në 6:20 me nxezit për ishët Faro. Të hënën do të arrini atje. Të hënën do të arrini atje. Si mbas informacion, do të jemi dikon në rreth orës 8:30. Për aty ishët kemi largë janë një orë me autobus për me nabo transportën të e vendi ku jemi të vendosën. Kështu që... Këthimi pastaj? Këthimin e kemi, po, do t'jemi në edhe të martën, të mërkurin e kemi në 8:30, në 8:40 e kemi këthimin, po e kemi vetëm të i Kopenhag. Tani tutje nuk kemi. Të akoma duhet aranjohet këthimi nga Kopenhaga për Kosovë, mundësisht gjatë ditës mërkur, trajneri me siguri do të dëshirën dhe që sa më shpejt të jetë Mitrovic sa më shpejt të këthejemi këtu, po edhe për të ambientuar se kemi 2 javë që jemi në Mitrovic, temperaturat janë shumë ndryshme në Sloveni dhe në Kosovë. E se dhe mos me ishu do t'jena në matë ndryshme. Pa dishim atje është 10 ose 12 gradë, po jam i bindur që do të organizojnë variantën më të mirë dhe më të mundshme sa më shpejt të kthehemi në Kosovë. Ron, nëse flasim në mënyrë konkrete për lojën, trajneri tha që kundërshtarët kanë futbollistë dukshëm më shumë përvojë se jo, por edhe më të vjetër në moshë, por derisa ajo një brez i ri i lojtarëve siç jetë ti, Maljoku, Hasani, Oto Gjon, pastaj Islami e shumë të tjerë. Realisht për ju si futbollist, çfarë nënkupton fakti që të përballeni me kundërshtarë dukshëm më përvojë se ju? Po, sport është ndjenjë shumë e veçantë për neve që këtë moshë me arrit me lujtë në Champions League. Ata kanë një përvojë më të madhe, po mendoj që nga përgatitja fizike ndoshta ne do të jemi më mirë pas jemi më të ri dhe mund të vrapojmë më shumë. Kemi edhe cilësi teknike shumë të mira, po duhet të jemi shumë të qetë kur të futemi në fushë, nuk duhet të frigohemi vetëm me qetësi dhe kena me arrit një rezultat shumë pozitiv. Trajner në Kosovë pat një lloj entuziazmi duke pa vitin e themelimit atij klubi që në fakt nuk është viti vërtet e themelimit, por është viti kur janë fuzionuar 2 klube për të krijuar Viking Gurgoton dhe pati mendime që është një klub pa përvojë, edhe pse ka vite që luan fazat kualifikuese të Ligës Kampionëve, kurse të nënshi, pavarësisht historisë më të gjatë, është hera parë që merr pjesë. Në këtë aspekt kë është më të avantazhuar në aspektin e përvojës? E thash edhe më herët, në aspektin e përvojës... S'po flasim vetëm të ekipit, por në përgjithësi të klubit. Përgjithësi, duke ditur se Viking Gurgota 2014 ka arritur deri te gjyra e tretë, në fazën e tretë e Europa Ligës. Edhe kjo është një fakt që duhet ta marrim parasysh. Ne për herë parë garojmë dhe për herë parë një klub nga Kosova garon në këtë kompeticion. Unë mendoj që janë edhe shpresoj t'i bëjmë favorit ata, se ne gjithmonë nëse nuk na bëjmë favorit, ne jemi më të rrezikshëm. Në atë moment që ne dalim si favorit, ndoshta pak... Një klub që para 2 viteve ka qenë në rundin e tretë kualifikues të Europa Ligës, në Kosovë mendohet se mund të kalohet shumë lehtë, a ju shqetëson ky fakt? Nuk më shqetëson se unë gjatë kësaj periudhe në Sloveni gjithmonë para çdo servitje në për analiza ja u kam përcjell futbollistëve këtë mos ta kemi këtë mendim, po ta kemi kryesisht një mendim ndryshe, më profesional dhe me disiplinë më të madhe. Se ne nuk duhet ne ose si staf ose si futbollist mendojmë si mendon opinioni ose publiku futbolldashës. Ne duhet mendojmë ndryshe. Kemi video, kemi analiza, i shohim vetë dhe pastaj e bëjmë edhe strategjinë se si duhet përballim me këtë skuadër. E them më herët se trepçat e Otonit aktualisht dallon mjaft nga ekipi para 6 muajsh, që keni qenë çfarë nënkupton me këtë? Është rritur ekipi në aspektin psikologjik, tashmë ka më shumë vetbesim apo çfarë? Cili është ky dallim që e përmendët më herët? Ka disa aspekte. E para është edhe kjo që e cekat edhe ju, me këto ndeshjet kontrolluese, me këto super skuadra, po them, po e quaj si super skuadra se me të vërtetë këto janë mund të them binjshëm se janë shumë më të forta se ekipi kundërshtar që kemi. Kemi treguar karakter, kemi treguar disiplinë taktike, kemi treguar forcë dhe prurjet e reja që janë në skuadër, kanë krijuar një konkurrencë mjaft të shëndosh dhe gjithmonë konkurenca sjell edhe rezultate. Është rrit intensiteti në stërvitje, është rrit serioziteti, është rrit edhe këto që kanë qenë më përpara janë rrit me disa përqind më tepër. Pse kanë në bankinë rezervë një futbollist
që mund ta zëvendësoj pas një farë problemi. Konkurenca në ekipe ka Për ne si tjetër trajner, për unë, po them si trajner, është mirë kur ke konkurencë të mirë dhe mund t'i menaxhosh, sesa kur s'ke këta futi 10-11 ose mund të kesh vetëm një ndryshim. Tani ne realisht mund t'i bëjmë 4 ose 5 ndryshime dhe jam i bindur që nuk do vërej ata s'pak në formacion. Rone, thashë edhe më herët, ke qenë pjesë e futbollit në Belgjik, kurse me Kosovën U21 ke zhvilluar 2 ndeshje deri tani kualifikuese për Europianin e 2019-s. E dyta ka qenë ndaj Norvegjisë, që në një farë forme kanë, pothuajse gjithë skandinavët kanë mënyrë të njëjtë të lojës. Prandaj duke njohur pak a shumë nga kjo përballje me Norvegjinë, mënyrën e lojës së skandinavëve, sa mendon se do të jetë e vështirë për të që të përballet me Viking Gurgotën? Po, mendoj që skandinav kundër skandinavëve do të jetë shumë e vështirë, sigurisht edhe Norvegjisë nga kornerat dhe nga autat, sepse i gjujnë shumë larg edhe 2 golat e parë kur kemi pas ndeshjen me U21 kundër Norvegjisë, 2 golat na kanë shënuar me kokë sepse janë shumë më gjatë se ne edhe shkputën shumë edhe me kokë janë shumë të rrezikshëm, po mendoj këto i kena përgatitur edhe gjatë fazës përgatitore në Sloveni, ngjytjet e lira dhe kornerat, po edhe mendoj se s'kena me pas problem. Pra mendon se nëse do të arrini të ndalni në ndërprerje, do të jetë dukshëm më e lehtë për juve në faza të tjera të lojës? Mendoj që ka qenë shumë e lehtë sepse nga ana teknike jemi më të mirë. Trener, tashmë po thua se skuadra është dukshëm më e kompletuar se sa më herët. Një për individëve që unë personalisht besoj edhe opinioni pajtohet që është dalluar në pjesën pranverore ka qenë mbrojtësi Kabu Saba. Është folur për një rendim të tij. Cila është situata aktualisht e tij, a do të jetë pjesë e ekipit në ndeshjen e parë? Ai sapo ka vazhduar edhe kontratën me ju. Po, për fat keq Kaba nuk e kemi në dispozicion. Kaba ka një rupturë të vogël muskulare dhe do të jetë jashtë fushave pothuajse 2 ose 3 javë, sipas informatave që kemi. Në ndeshjen e dytë nuk mund të përdoret? Ndeshjen e kthimit jo, por inshallah shpresojm në rondin e dytë mund nëse kvalifikohemi do ta kemi edhe Kaba. Po flet, po kuptohet se pothuajse llogaret në sigurt kalimin. Jo, sigurt nuk ka asnjë gjë sigurt, po duke besuar tek ekipi, duke besuar te puna, serioziteti, disiplina e këtyre futbollistëve, unë mendoj se edhe këto janë vetëdijshëm se na u ka dhënë një mundësi. Në fakt nuk na u ka dhënë, po vetë e kemi arritë të dalim deri këtu, e kemi fituar me mund, me djersë, me sakrificë dhe nuk mund ta lëshojmë na ikë nga dora ashtu lehtë. Po sa mund t'ju prish punë ju si trajner mungesa një lojtari me shumë për. Thash para kësaj që prurjet e reja kanë bërë që mos ndjehet mungesa asnjë futbollistit. Besoni, nuk ndjehet mungesa asnjë futbollistit. Tani mund ta vërtetojnë edhe presidenti edhe Roni që katër ndeshjet që kemi zhvilluar kontrolluese, kemi pas shumë ndryshime në formacion. Kemi edhe 4 qendërmbrojtësa që mund të zëvendësojnë Kabën. Është Richard Asari, që ka nga Liria. Po, nga Liria, është Lapidar Ladroci, është Iliri Zmaku, është Don Pasoma. Tani, ndoshta nuk është i kompletuar, po disa gjëra që i ka Ladroci nuk i ka Kaba. Disa gjëra që i ka ky Richard nuk i ka Kaba. Disa gjëra që i ka Kaba pozitive nuk i ka Kaba. E the që ke provuar shumë formacione në këto ndeshje miqësore që janë zhvilluar në Sloveni. Në kokën tënde, a e ke fiksuar 11 me cilën pret të startosh në ndeshjen ndaj Viking Gurgotas? Nuk po kërkoj të zbulohet, por megjithatë a e ke qartë cilat do të jetë 11? Po, normal, mund në 2 ose 3 pozicione akoma, edhe sot në Servi kam pa kemi provu disa gjëra. Është pak a shumë ndeshja që ka qenë edhe në fund të edicionit për një shkuadër kampion? Mund të largohemi nga stili lojës. Nuk mund të largohemi se për të ndruar stilin e lojës duhet një periudhë shumë e gjatë. Tani nuk kemi kohën e ndryshojmë, po thash do t'i përshtatemi garës dhe kundërshtarit. Për t'ju përshtat garës dhe kundërshtarit duhet edhe t'i përshtatemi formacionit. Po për t'ju përshtat formacionit duhet t'i zgjedhim edhe futbollistë që i kanë ato cilësi për të përshtat në mënyrë maksimale ose më të mirë ndaj këtij kundërshtari. Zoti Zeka, i përmendet vështirësitë që keni pasur për të siguruar gjithçka rreth udhëtimit në Ishut Faroe, por konsideroj se sfida më e madhe do të jetë organizimi i ndeshjes së dytë në Mitrovic, ndoshta jo në aspektin infrastrukturor, por në aspekte të tjera organizative, si qëndrojnë punët, sepse janë vetëm 7 ditë dallim nga ndeshja e parë dhe duhet që të jeni të gatshëm për zhvillimin e ballafaqimit të dytë.
Po, me thonë drejtën, këto që thote, na nuk kemi provoj të kësaj, jemi të mënu rrëth sigurimit, rrëth tjashmes me bua sa ma mënyrë profesionale, me ta kemi fillu që ishë mati, po edhe për të mrashme mrena objektit stadiumit, aty dy falimderu do meqve do shokve do që kanë eksperiencë që kanë bo për këtu ushet, do të vinë më në një muë, edhe unë e shpresaj ndima me madhe kish me qenë, kisha me apelu për tashet, se na se cilët që jemi spërdash, dhe kemi shku edhe janë Shqipëria, po me pa komtare në nevë, mas shumë të popli mundet me një muë. Edhe në që se dënë popli me një muë, atër nësë kemi me pasas një të lashe. Në edhimi qa mundesh me marrë me veti në stadiumin Adem Jashari, a ditë kur luet edhe qa duhet me marrë. Si duhet mu sjellë dhe si duhet mu sjellë. Atër në që se na i bojmë i këto... Sjellë dhe animi korekt, mund jetë ndime madhe për ju. Korekt, ajo do tjetë nota mas pozitive e jonja, si gjithë na jemi në veshkim të ujefës e të fivet, po në qëfëse nuk mundesh me bo një pritje të një njeri, a i mund me qenë një individ apo dy individ. Po në qëfëse na jemi 7-18.000 vetë, asoj në zanat e Mjashari, jemi gjithë të lidhëm kompakt, atër na do të marrëm një notë shumë pozitive, edhe unë shpesoj që do të kalujemi mirë, do shta do në zotë jemi vetëvesu edhe ne, edhe kështu që ajo ditë dhe tjetë tamon një ditë feste, pavarësisht të rezultatit si do të kalujemi në atje njëshët të faro, që në shpresoj në bazë kvalitetet edhe këtaj, që edhe njëshët të faro nuk do të kalujemi keq, po në Mitrovic gjithsesi me ndimin e 7-18.000 vetë dhe sojnë zane, na do kalujemi gjirën në parë. Përbale e thamë tashmë disa erë dhe ne edhe është thënë shumë shpesh, do tjetë ndesha historike, pare, gjitha tjerat. Besoj që interesimi i publikut për ballafaqimin e parënishit Faroe do tjetë jashtëzakonisht i madh. Nga kontaktet që keni pas me klubin kundërshtar, por edhe me kompani të ndryshme mediale, a është siguruar transmetim, a keni informacion, a do të ketë transmetim për publikun në Kosovë të ballafaqimit që zhvillohet në ishit? Jo, kjo me thonë drejten, mu vjen shumë keq, po ishtë një klub shumë interesant. Ndoshta dojnë më na bo presion psiqik neve, nuk dojnë me kontaktue, na djeftu i lutëm ata, për afsigurojme në transmitimin, për këtu shqit për neve. Do të bëhet shkëmbim? Po, me bëhet shkëmbimin, me po këto nuk dojnë me bashkëpunu absolutikisht që qka është si popull, si natyre, apo do një presion i tyne që përdojnë me bëhet neve, nuk di, ndoshta që është shtetë shumë i vogël, na jemi të vogël pa ta shumë i vogël. Edhe si shtetë... Edhe për ne ka shtetë edhe ma të vogël. Po, ma të vogëla. Nuk di, ndoshta ju interesant vetëm me kalu, nuk teri tani nuk kemi mujtë me kontaktu, na kemi qenë shumë të interesun, se nuk ka mundësi. Unë i falimendari bashkëdhetarët e neve nëso ishëm në Sloveni, tani kanë ardhe edhe në Ljubljan, kanë ardhe edhe në ato qytetët ku kemi shkuna me boloj, kanë ardhe me dhetra, me 100 qindra, por me dhetra kanë ardhe për me nga përkra në loj në fazës pregatitore. Do me thonë edhe atje ka pas shumë, po ishin mundësit për dyshin viza, për dyshin kështu, kështu që inshallah vinat e ne i mirë kuptim me ta dhe mundëm ja mundësue që të shikuzet neve, simpatizanëve të neve, me bëndë dhe një shkëmbim mes neve dhe tyne dhe me pas të jo mundësi me përcjell ndeshin drejt për drejti. Trajner, realisht për skuadrat kosovare është ere udhëtimi dy ndeshje brenda 7 ditësh, sidomos për faktin se do të tohet mjaft larg, do të ketë peripeci të udhëtimit, në aspektin fizik sa mund të luaj rol gjithë kjo sfidë, udhëtimi atje, ndeshja, kthimi, ndeshja tjetër brenda 7 ditësh, gjithçka. Padyshim që dhe... Në aspektin e regjenerimit të ekipit. Po, pa tjetër. Kushet që i kemi në Kosovë, për fatkesh nuk i kemi sikur në Evropë që i ka, por dhe mundohemi të gjejmë edhe gjëra që sa më shpejt ekipit të regjenerohet. Nëse duhet do thëjmë edhe në Prishtinë edhe në Shkopë nëse kemi nevoj, jam i bindur që dhe drejtuesit dhe ne mundësen këtë gjë për ta rikuperuar ekipin sa më mirë, se me të vërtet është një investim i vogël, por rikuperimi ose regenerimi është, mund të them, gjëra kryesore, se nuk ke hapësirë për të punu fizikisht, ose mund të i përmirësojsh gabimet që i ki bën ndeshjen e parë, edhe shofish ku ke qenë më i fortë,
ti përmirësosh ato gjëra dhe regenerimi. Këto dy punë mund t'i bësh mrena një periudhe, duke marrë parasysh edhe rrugtimin që do të kthehesh, por aeroportet nuk dihet vonesa, nuk dihet pritja sa është nëpër aeroportet, gjithçka do të fokusohet te regenerimi. Padyshim. Nëse bëhet një regenerim mjaft i mirë në kushte të mira, nuk do ketë problem. E thatë më herët se pret që dy ndeshjet të dallojnë mjaft nga njëra tjetra, në kupton kjo që në qasja juaj në ndeshjen e parë do të jetë që t'jeni më të kujdesshëm, të mos pësoni gole më pas në ndeshjen e dytë, terrenin vendas t'jeni më agresiv në kërkim të kalimit tutje? Po bazohem te përvojat që kam edhe si futbollist, kam zhvilluar disa ndeshje në këtij rangu dhe gjithmonë në ndeshjen e parë kur e kemi marrë me entuziazëm, me eufori, jemi djegur. Duhet ato gabimet që i kemi bërë ose që i kam bërë unë me skuadrat tjera kur kam qenë futbollist, nuk duhet t'i bëjmë këto. Kemi mësuar për gabimeve tjera. Nuk duhet nisemi me eufori, me entuziazëm, duhet nisemi me stabilitet dhe me besim. Duhet kemi në kontrol çdo plumb të fushës. Nëse dojmë ne dalim suksesshëm nga ky edicion, se e them edhe një herë, ekipi i kundërshtar është ekip mjaft me përvojë. Ndoshta toleron një gjë që ne nisemi edhe të na ndeshkojnë nga ana tjetër. Por atë duhet jemi shumë të kujdesshëm dhe të jemi shumë disiplinuar në disiplinën taktike. Nuk duhet dalim nga vetja, duhet presin, të shohim kundërshtarin, se normal ne e kemi pa në televizion, mi për në fush, ka disa gjëra, po, dallojnë gjëra dhe duhet jemi aty e për aty të marrim gjëra, të përmirësojmë gabimet, mos dalim nga vetja, mos dalim nga disiplina taktike, se po e them edhe një gabim i vogël mund të na ndeshkojnë. Është ekipi mjaft me përvojë. Rën, në aspektin emocional, je fëmijë i Mitrovicës, i rritur futbollistikisht tek Trepça 89, kjo dalje në Europë përkatësisht në fazën kualifikuese të Ligës Kampionëve është një lloj përmbushje për ty si futbollist, sidomos duke pas parasysh se ndeshjen e dytë që mund zhvillohet Mitrovic, edhe çfarë pret nga ai ballafaqim, çfarë pret përkraje të mëdha nga bashkëvendasit tuaj? Po, është një ndjenjë shumë e veçantë, një emocion shumë i madh që prej ekipës që më rritë, që më zhvillu si futbolist, të arrit të bëjmë kampion i Kosovës dhe tash në Champions League, me ndaj që gjithë qytetarët të Mitrovicës e presin me pa dorim këtë ndeshje edhe me ndaj që stadiumi do të jetë i mbushur, i stërmbushur. Shpresoj që neve mos na kap euforia, pasi nuk kemi mësuar që të luajmë në stadiume shumë të mbushura me shikues, ku dihet që do të jetë shumë i mbushur. Shpresoj që kemi me qenë shumë qitë, kena me pregatit ndeshën si profesionistat mëdhej, edhe kena me arrit fitore. Atëherë unë ju falenderoj që ishit në studion tonë, duke uruar që gjithë shka të shkojnë barë, si nga aspekti organizativ, ashtu edhe nga loja. Ju uroj shumë suksese, që në qoftë në udhëtim, qoftë në përballjen me Viking Gurgotan në Ishull, por edhe në Kosovë. Inshallah dhe ju media të mburni me neve. Unë shpresoj që do të shpresoj që vetëm mediat në përgjithësi opinioni i Kosovës do të mburret qoftë me ju, qoftë me Prishtinën. Në fakt kjo bisedë është xhiruar ditën e shtunë dhe Prishtina ka qenë në Shqipëri për zhvilluar një ndeshje miqësore me Partizanin, prandaj është e pamundshme që të kemi zyrtar të Prishtinës. Studio megjithatë ne kemi realizuar një kronikë nga përgatitjet e nënkampionit aktual të Kosovës në Gjakov. Bisedat me trajnerin dhe me futbollistët e Prishtinës do t'i ndjekim në kronikën në vijem për të përmbyllur pjesën e parë të emisionit që i kushtohet daljes së klubeve tona në Europë në mesjavë, përkatësisht ndeshjeve të para në rundin e parë kualifikues të Ligës së Kampionëve dhe të Europa Ligës. Do të ndjekim kronikën për Prishtinën për të kthyer në pjesën tjetër të emisionit. 95 vite histori dhe pritje që nga themelimi i klubit e deri sot për të arritur kështu në paraqitje në garat europiane për klubin më të madh në Kosovë, Prishtinën, që në etapat të ndryshme historike ka njohur nivele e suksese nga më të ndryshmet, por pa arritur asnjëherë të garojë në elitën e futbollit evropian. Stad në të cilin klubi është tani, një vit pas pranimit të Federatës së Futbollit të Kosovës në UEFA e FIFA. Vendi i dytë në kampionat dhe rrjedha e finales së kupës e fituar nga Besa ndaj Llapit i mundësuan Prishtinës arritjen e këtij objektivi, për të cilin u prit e u punua pothuajse një shekull. Prandaj, pak ditë pas konfirmimit se skuadra do të marrë pjesë në Europa League, Prishtina nisi me vrull përgatitjet, pa e ditur akoma se cili do të jetë kundërshtari në rundin e parë kualifikues të Europa Ligës.
Dhe në mesin e 100 skuadrave që ishin pjesë e shortit, forma elektronike përcaktoi se Prishtina në ndeshjen e saj historike në Europë do të jetë mysafire e skuadrës suedeze, IFK Norrköping, që është 13 herë kampioni suedis dhe fitues aktual i kupës së këtij shteti. Kundërshtari është mjaft i fortë dhe ky fakt nuk ka dilem. Sidoqë të jetë Bardekaltrit po përgatiten intensivisht në Gjakov. Prandaj trajneri që arriti 10 fitore në 11 ndeshjet e fundit të Superligës son, Arsim Thaçi, shpreson që ekipi që ai drejton të ketë paraqitje dinjitoze në këtë sfidë të madhe. Thaçi tha se sfidë për të dhe ekipin është mungesa e ndeshjeve me kundërshtar në niveli siç është Norrköpingu, skuadër për të cilën tha se ka marrë informacionet e duhura. Atëherë normal që jemi të kënaqur me kushtet që na i ka ofruar vllazënimi, sidomos fushën që është ideale për stërvitje. Edhe pjesa tjetër normal, ajo që neve për na kushton është se pamundësia me lujt me ndeshje miqësore me ekipe nivelit çfarë kemi përballë na tash në Europa League. Përparësia e tripsjes të tonon është se ka zhvilluar disa ndeshje me ekipe shumë të forta. Edhe normal presim ndeshjen tjetër që është për ne një lloj finale shumë e rëndësishme për me bëj historinë e futbollit Kosovës, po normal edhe të Prishtinës. Kundërshtarin e njohim, po realisht ajo që ka të bëjë me ato që me cilësinë e futbollit, me dallimin që e bëjnë ata, ka të bëjë me vetë nivelin e atij klubi që është i organizuar në çdo aspekt. Edhe normal ajo që na përvoja jonë në ato aspekte na mungon, ajo që na duhet mu bazu është në dëshirën e lojtarëve që të luajnë, që të fitojnë, që të angazhohen, edhe në motivi kënaqëri të kalon mundësit. Kështu që në atë aspekt na jemi të punu ato gjona që kanë bëjnë me taktikën e lojës, pak a shumë me ato që sa kemi parë na kundërshtarin. Normal shohim ato dobësitë që kemi në parte të përmirësojmë gjatë këtyre stërvitjeve dhe normal presim një paraqitje shumë të mirë të lojtarëve tonë përballë një kundërshtar shumë fort. Tash për neve ka qenë një lloj ndihme, një kompani instant që mirët me analiza e ekipe që është njëna për kompanive më të forta në botë, që na ka ofruar qasje pa pagesë, me pa nivelin e skuadrës, me pa dobësitë ku i ka skuadra, me pa përparësitë ku i ka, me pa statistikat për secilin lojtar. Edhe normal sot kemi edhe gjithë lojtarët do të shohin kundërshtarin, do ta dinë çfarë lojtar kanë përballë. Edhe në atë aspekt domethënë jemi të punu me ekipin që pak a shumë të krijojmë vizionin e lojës, shohim kush është kundërshtari, çfarë cilësi ka, edhe normal nëse gjejmë meta po folin në atë aspekt, nëse dimë shfrytëzuar atë normal do të jetë një përparësi shumë e madhe për neve. Po mendoj që ajo është pjesa kryesore e jona që na do të bazohemi me shfrytëzu nivelin e lojtarëve çfarë kemi na, thash për mua si trajner është naci e veçantë që ta kem skuadrën të Prishtinës një jo veç futbollist, po lider që është Armen Dallku, i cili ka kontroll edhe lojtarët, edhe ja lehtëson shumë punën trajnerin të komunikuar me futbollistat, sidomos me pjesën e lojtarëve të ri, që edhe kur ka ardhur Armendi te Prishtina ka qenë ideja që të krijojmë një grup lojtarëve të ri, siç kemi Tanzan Bleon se Kiraçën, ne kemi një lojtar që ka 16 vjet, i cili do të jetë pjesë e ekipit në Europa League. Edhe normal do të punojmë këto drejtime që na përveç suksesit, cilësisë në ekip, edhe asaj se të punojmë në atë drejtim që të kemi rezultate, të afrojmë afër klubit edhe lojtarë të ri, lojtarë me potencial që nesër mas nesër ata kanë me qenë e ardhmja në shtatë e futbollit Kosovës ose edhe përfaqësues Kosovës. Atëherë normal ajo që ka të bëjë me atmosferën, mendoj se ka me qenë me nivelit shumë të lartë të përcjellë edhe rrjetet sociale edhe bashkëdhetar që janë në Suedi, cilët kanë bërë organizim të jashtëzakonshëm që të vinë sa më shumë prezant në stadium, që ka me qenë një ndihmë shumë e madhe e jona. Po pjesa tjetër e cilësisë është ajo më e rëndësishme e fushës që na normal presim një përballje të fortë. Kemi përballë një ekip shumë cilësore, vitet e fundit ka qenë njëra prej ekipeve më të forta në Suedi. Edhe kështu që këtë drejtim na do të shohim pak a shumë që të jemi të kujdesshëm, sidomos në aspektin defanziv, po të llogaritën në fazën e sulmit kemi edhe futbollistin që tani këto ndeshjet e fundit të kampionatit të Kosovës ka shprehje shumë, pasi të kalit 11 ndeshje, 11 golla ka shënuar, nëse di me shfrytëzu forcën e tina, atëherë do të jetë një përparësi shumë e madhe për Prishtinën që dalim përmes atij lojtari dhe në fazën e sulmit. Na nuk e kemi stresin, nuk e kemi presionin, realisht të njoft kundërshtarin që është shumë më cilësor, po ajo që na do kemi punu gjatë kësaj kohë, so që na të punojmë të mirë me grupin, me ekipin, punojmë sa më shumë të ngjisim nivelin e lojës, po normal edhe të shohim të shfrytëzojmë mundësitë
që realisht jemi befasi e këtyne garave dhe ajo kishte më qenë për neve shumë me rëndësi. Pranimi i Federatës së Futbollit të Kosovës në UEFA e FIFA dhe hapja e dyerve për dalje të klubeve tona në Europë ka bërë që Kosova të nisë të bëhet atraktive edhe në mesin e futbollistëve dhe të parët që kanë bërë karrierë në Europë e tashmë janë kthyer në Kosovë janë dyshja Armen Dallku e Debati Kcuri. Ish reprezentuesit e Shqipërisë janë dy lojtarët më me përvojë në ekipin aktual të Prishtinës dhe pikërisht kësaj dyshjeje i bie përgjegjësia që ta udhëheqë ekipin në fushë përballë skandinavëve të fortë. Në fakt, në radhët e Prishtinës është edhe një futbollist që në të kaluarën ka qenë pjesë e futbollit suedez, Liridon Leci, që bashkë me Dallkun e Curin kanë moshën dhe përvojën në duhur për ta drejtuar ekipin në këtë nivel. Treshja Dallku, Curri, Leci shprehen të gatshëm për njërin prej sfidave më të rëndësishme për ta në këtë finish karriere. Koha është shumë e shkurtë, sepse siç dini ne e kemi në dispozicion disa ditë për në përgatit. Kushtet në Gjakov janë mjaft mira, sidomos fusha po na mundson për një stërvitje mjaft mirë. Jemi duke prit në qetësi, duke u përgatitur qetësi. Kundërshtorët jemi duke analizu ku janë ato përparësitë e kundërshtorëve dhe ku janë defisitet e tina, përmes video, përmes ndeshjeve që i ka bo, kështu që jemi duke prit qetësi këtë ndeshje dhe shpresoj që dalim me rezultat pozitiv. Po mos më qenë optimist, ne do të ishim këtu hiç. Kështu që shorti mjaft i vështirë është një kundërshtor mjaft i fuqishëm fizikisht, ku unë personalisht kam edhe para shortit kam pas një preferencë që mos na bien ndonjë shtet nga Skandinavia, sepse bën një futboll më ndryshe se në Evropë apo mund të themi se është në Ballkanin që bëjmë këtu. Mirë, po kjo është fati jonë, ne do të më përballojmë me këtë kundërshtor, nuk kemi se ku të shkojmë. Siç e thash, jemi duke radit mjaft mirë maksimalisht. Mirë, po gjithçka do jalim fushës, edhe nëse kemi angazhim maksimal secili nga ne, besoj që do të arrijmë një rezultat pozitiv. Po mendoj gjithmonë kam ndruar qysh kur kam qenë këtu si fëmijë në Prishtinë, kam ndruar që një ditë të luaj në garat evropiane, sidomos me Prishtinën. Dhe kjo ndër më realizuar qysh vitin e parë pas rikthimit te Prishtina. Është një ditë historike si për klubin, ashtu edhe për Kosovën, ashtu edhe për mua personalisht. Besoj që edhe pse kemi një kundërshtor pak të vështirë që na ka ra, mendoj që më mirë është që është i vështirë se po të ishte një kundërshtor pak më i lehtë. Besoj që do marrëshim pak më lehtësim këtë ndeshje. Besoj që gjithë ekipa është fokusuar që me jap maksimumin këtë ndeshje. Shpresoj që do dalim me një rezultat pozitiv. Kemi një hori pak a shumë, me thënë drejtën, nuk është që shumë e përcjellëm ligën suedeze, po është një ndër ekipet më të mira në kampionatin suedez. Kemi filluar qysh pas hidhjes së shortit, kemi filluar me analizu kundërshtarin, si pikat e dobta ashtu edhe të forta. Shpresoj që pas analizave trajnerit që do bëj, gjithë lojtarët do implementojnë ato që na thotë trajneri dhe të ndalojmë ato sulmet që i kanë ata më të forta. Po gjatë sot mendoj që çdo futbollist që do futen në ndeshje 11 apo edhe ata lojtarë që do futen gjatë ndeshjes, duhet të kenë besim veten edhe të shokëve që do futen me përmell maksimumin për me një rezultat pozitiv. Nuk do shkojmë atje për me humb apo më mbrojt, por do shkojmë për me fituar ndeshjen. Dhe shpresoj që do marrim një rezultat pozitiv që ndeshjen e kthimit në Mitrovicë të kualifikohemi. Pse jo, edhe dim që është shumë vështirë, po asgjë nuk është e pamundur. Po normalisht është gjasat janë reale, duke po që ne jemi në vend dytë sa i përket në Kosovë dhe në jo rastisht jemi edhe pjesëmarrës në UEFA Europa League. Kështu që gjasat janë barabarta, mund të them lirisht, pavarësisht që ata janë në letër ose në disa nuanca janë favorit, mirë po edhe ne kemi lojtarë me eksperiencë, kemi lojtarë shumë tri që janë shumë perspektivë. Mund të them që ekipi i Norrköpingut mund dalloj nga aspekti fizik. Ajo është një përparësi e tyre, kurse sa i përket talentit edhe aftësive individuale, unë mendoj që ne jemi më të mirë. Po unë mund të them nga gjithë në ekip njoh pak më shumë sepse kam luajtur në Suedi dhe pikërisht kam luajtur edhe kundër këtij ekipit. Mirë, po kur kam luajtur kundër këtij ekipit, mund të them që nuk kanë qenë ashtu në nivelet siç janë tani, sepse dihet që një 3 vitet e fundit janë ose kampion ose janë vend dytë në Suedi. Gjë që t'ja marrësh titullin Malmö ose do ekipe të tjera është bajegi, është ekipe fortë, e vështirë, edhe e njoh, janë, si thashë më herët, janë fizikisht fortë, gjatë 90 minuta kanë një koncentrim të hatashëm, gjë që ajo i favorizon ata në këtë ndeshje.
Koha e shkurt prej hapjes së afatit kalimtar deri në ndeshjen e parë ka bërë që të Prishtina të afrohen vetëm 3 futbollistë gjatë kësaj periudhe. Fjala është për Tereun Ergyn Ahmeti që ka ardhur nga Trepça dhe për dyshën e Besës për Panem Osmani e Diar Miftaraj, që do t'jenë pjesë e Prishtinës në këto dy sfida. Ballafaqimi i parë ndërmjet Norrköpingut e Prishtinës zhvillohet të entën me fillim nga ora 20 në Suedi, ndërsa takimi kthyes luhet me 6 korrek po ashtu nga ora 20 në Stadiumin Olimpik Adem Jashari në Mitrovic. Në rast se e kalon Norrköpingun në rrethin e dytë kualifikues, Prishtina do të përballet me fituesin e çiftit St. John's nga Skocia dhe Trakai nga Lituania. Atëherë në pjesën tjetër të emisionit do të flasim për handball, duke pas parasysh që Federata e Handbollit Kosovës ka pasur një vit mjaft interesant të mbushur me aktivitete dhe që më në fund ka kulmuar me sukseset të reprezentacioneve tona qoftë të femrave, qoftë të meshkujve që tashmë kanë arritur të jenë pjesë e fazave kualifikuese për kampionatet europiane në të dyja gjinit. Femrat e kanë arritur në fazën para kualifikuese kurse meshkujt duke përsëritur suksesin e para 2 viteve përkatësisht medaljen e bronzë në botërorin e vendeve në zhvillim që kësaj radhe u organizua në Bullgari dhe falë këtij suksesi përfaqësuesja ynë ka arritur që të kalojë në fazën kualifikuese për Euro 2020, prandaj për të folur për gjitha aktivitetet e handbollit gjatë vitit sportiv 2016-17 me ne në studio është sekretari i përgjithshëm i kësaj federate Izet Gjinovci. Përshëndetje zoti Gjinovci, mirë se ardhët. Përshëndetje për juve. Një kampionat që në rrafshin vendor u dominua nga Besa Familja ndër meshkuj e Prishtina ndër femra, por në aspektin tjetër të garimit mjaft interesant, tashmë klubet pretendojnë që të organizohen më mirë për edicionin 2017-18, ndërkohë gjatë edicionit 2016-17 patëm edhe sukseset e reprezentacioneve tona, si e vlerëson në përgjithësi edicionin 2016-17 për handbollin kosovar. Lirisht mund të thëmë Bajram se edicioni 2016-17 ka qenë njëri ndër stinoret më të begatshëm të Federatës së handbollit në kohët e fundit, sidomos në arenën ndërkombëtare. Nga se kemi pasur disa aktivitete shumë me peshë, edhe më rëndësi dhe vërtet jënë arritur qëllimet së ato objektivat që kemi pasur, prandaj edhe pse ndoshta në rrafshin kombëtar nuk e kemi qenë atë sa duhet, edhe për kundër angazhimit tonë, edhe për kundër angazhimit të klubeve, por në munges dikun të infrastrukturës, por edhe të suportimit nga komunat, sidomos ka pas një ngjecje, thëmë ashtu ndoshta në cilësi, mirë po shpresoj që tani me arritjen e rezultateve do të ngrihet edhe mobilizimi të skuadrat, në rand parë t'i konsolidojnë kryesit e tyre dhe në këtë edicion, kur i presin edhe garat ndërkombëtare në klubore, t'i arrijmë saqet e duhura. Me që fole për pjesën e garimit brenda Kosovës, Federata e Handbollit Kosovës është federata parë që ka marrë një iniciativë që besoj se duhet jetë shembull edhe për federata tjera, krijimin e akademive të handbollit që keni nisur me Ferizajn, në cilin stad është organizimin Ferizaj, si po shkon puna atje, sepse tashmë atje veç është përuruar funksionimi i akademisë dhe cilat janë akademit në plan për të hapur në qendra tjera të Kosovës. Po dihet se me iniciativën e bordit, respektivisht presidentit Saraqini, ne kemi filluar të themelojmë apo të formojmë apo si thëmë të funksionalizojmë akademit e handbollit. Fillimisht kemi shkuar me qytetin e handbollit, që dikur ka qenë vërtet qyteti i handbollit, krahasuar me tash Ferizaj, po në Ferizaj, dhe atje të fillojmë të ngrim këtë akademi. Ka filluar tani që 3-4 muaj, nën përkujdesjen e ekspertit Ismet Jupa, një profesor i palodhur, i cili ka merita të kaluarën për zbulimin e talentëve në Ferizaj, që kanë qenë Hasan Bajrami, Besim Qerimi, Afrim Regjepi e shumë të tjerë, që kanë dalë nga Zëdi Ismeti, i cili tani me përkushtim ka filluar të punën dikun me afra 200 vajza dhe 200 djem, edhe 200 djem dikun, mirë po pritet që dikun dhe një shtator të bëhet një selektim, gjithsesi dikun 50-60 do të thotë që do të fillon në një cikël 4 vjeçare. Ne krahas Ferizajt tash që ka qenë një pilot projekt, jemi të kënaqur domethënë me fillimin e punës, edhe në bashkëpunimin me Kuvendin Komunal
gjëqësi shkretarin, sfarqët Ferizajt. Tash kemi në plan të formojmë edhe shkollat ku kemi mundësi ma shumë. Spari do të filloj me Gjakovën, pastaj Mitrovicën, Prishtinën e kështu më varësisht ku është më e përgatitur terreni dhe ku kemi strukturën më të organizuar. Mirë po thëmë, kjo ka dë vetën se përveç masivizimit, përveç daljes së talentëve, fitojmë në shumë edhe në shikueshmëri nga se këta djelmosha pastaj do të kemë lidhen me handballin, pastaj do të kemë edhe referët të rinë, sepse dikush nuk do të bëhet handballist i mirë, po do të bëhet me siguri një gjyqtar, edhe kështu do thotë dobit janë të shumë feshta. Realisht, e përmendë edhe ti më herët, organizimi i klubeve në aspektin e garimit brenda Kosovës ka mbasi kalem për dëshiruar në edicionin 2016-17, tha që këto akademi do të kenë synim për të nxjerrur handballist cilësor pas 4 vitësh. Masovizimi dhe nxjerrja e lojtarëve të dalluar në për të gjitha qendrat, a pritet që pas një kohe që ta bëj ligën pak më të barabartë, që të ndihmoj ekipet që të kenë më shumë kushtimisht të mbrëmt handballistëve brenda Kosovës dhe në këtë formë të rritet cilësia e ligës, por edhe të bëhet dukshëm më interesante liga, sepse viteve të fundit dominimi i Besa Familjas në një farë forme nuk i ka lënë shumë hapësirë për interesim të jashtëzakonshëm. Bajram duhet theksuar se kjo nga ona kështu, thëmë, kur shihet nga jashtë duket ashtu. Mirë po, Besa Familja është një skuadër e cila ka investu shumë në ekipin e saj, do të ka 3 lojtarë nga jashtë, plus ka talent nga Kosova që i ka mbledhur. Ka mbledhur pothuajse më të mirë të gjitha skuadrave. Mirë po nuk duhet harruar edhe në rajon. Edhe më gjerë. Ka dominime tila. Ka dominime tila. Kemë Zagrebin, për shembull, me vitet tërë me Neksen janë në Kroaci. Kemi Vardarin, që është një superfuqi tash me Metalurgun në këto. Kjo është normale, nga se një shtet i vogël siç është Kosova, me një buxhet vogël kur nuk të punojnë ty fabrikat, nuk kemi ekonomi çka diun, është e pamundur të bëjmë skuadra dhe të investojmë shumë. Mirë, po ne do të synojmë që të bëjmë talent sa më shumë përmes akademive, përmes ekipeve të kadetëve, juniorëve, drejt ekipe parë, dhe mundësisht ati plasojmë në arenën ndërkombëtare, do të shkojnë në klube të mëdha, nga se prej atje ata do të na vishin si lojtarë të gatshëm për përfaqësuesin e Kosovës. Ne jemi duke shfrytzuar tani disa lojtarë që i kemi në arenën ndërkombëtare, siç është Kabashi, Hoxha, Dedaj, Çuni, Beshiri në kohë të fundit në Kroaci, do thotë që po dhonë frut sepse kushtet janë më të mira të përgatitjeve atje dhe këtë që duhet të arrijë. Rrisi nivelin. Me që po flasim për klubët, të vazhdojmë edhe pak me klubët. Vera sjell shortin për 8 klubët kosovare që prezantohen në garat europiane. Realisht cilat janë klubët që do të përfaqësohen dhe kur është më saktë shorti për këto 8 klube, 4 tek meshkujt, 4 tek femrat? Po dihet mbas të rregullave të Federatës Europiane të handbollit, 4 skuadra tek mashkujt dhe 4 të femrat e kanë fituar të drejtën të marrin pjesë në gara ndërkombëtare. Ne do t'ju mundsojmë të gjitha skuadrave paraqitjen e regjistrimin në afatin e caktuar, që është deri me 4 korrik, do të thotë pranë zyrës të EAF-it në vjen. Mirë po, përveç kampionëve, tjera skuadra duhet të kenë edhe një bazë solide për materiale, për marrë pjesë gara, dhe për këtë duhet edhe një suportim nga komunat që duhet me shkrim të bojnë, nga se në qofse nuk e kanë një garancë të madhe, pse Federata e handbollit nga një shumë, thëmë ashtu, solide do t'i ndihmon klubet, këto 3 tjerat përveç kampionëve që do t'jenë ma shumë të ndihmuara. Mirë po, them, sepse qofse të qalojmë diçka, dënimet janë shumë rigoroze, shumë të ashpër nga Federata Europiane, përndaj shumë herët ne duhet t'i marrim këto masa për mu siguru mos të ndodhë një më e keqe. Tek meshkujt do t'jenë Besa Familja, Trepsa, Prishtina, Kastrioti, apo jo? Po, ashtu është, kurse tek femra do t'jenë Prishtina si kampion, Shqiponia, Kastrioti dhe Istogu, do të Istogu është era e parë që del në arenë ndërkombëtare, kurse këto 7 skuadra tjera kanë qenë deri me tani disa herë, kush më pak e kush më shumë suksese, më mirë po dihet se Besa Familja është kampion, nga se 2 herë kam rridhur deri në 4-ën e ku e çempionat në rundën e 4, edhe ka mas shumë të fitoren në arenë ndërkombëtare. Kur do t'jetë shorti për to? Po shorti do t'jetë dikun me 27 korrik. 27 korrik. Pasi aplikojnë klubet, atëherë komiteti ekzekutiv procedura tjera. Mirë, të flasim tash për rrafshin reprezentativ, ku janë shënuar sukseset të dukshme qoftë tek femrat, qoftë tek
Me shkujt, thamë dhe më herët, kualifikimi i drejt, në fakt, kalimi i drejt për drejt në fazat kualifikuese për Euro, sa është e kënaqur Federata e Handbollit Kosovës me ecurinë e të dyja reprezentacioneve, në fakt të dyja gjenive? Po, Federata e Handbollit, do më thonë, ka spikator dhe është orientuar që në kualifikimet e fazës grupore, do të fazës parë, të kalojmë të arrijmë smakut një fitore të femrat, apo të dyjat, mirë po fatmirësisht, formacioni ynë është i konsoliduar me lojtarët nga jashtë, si që është thëmë ylli i handbollit kosovar, Leonora Demaj nga Danimarka, e cilës veç kanë filluar të vinë, thëmë, oferta shumë të mëdha nga klubet evropiane, sepse reprezentacioni ka kryer, është regjistruar në Kosovë, kuptoj. Edhe për shembull Budućnost nga Podgorica ishte kampion evropian ndër 4 ekipet e para që ishte Final Fourit në Budapest, është interesuar direkt që të angazhon në radhët e veta. Mirë po dhe tjera si që në Gjikoka i Berisha, po dhe një pliade talenteve tjera, edhe dje ma në fund ka shpreje, thëmë, dëshirën dhe do të jetë pjesë e përfaqësuesës edhe Albesa Kuqi nga Norvegjia, po ashtu një lojtare majtake që i mungon përfaqësuesës tonë, dhe disa tjera thashën edhe ma treja, dhe unë besoj që mëna 2-3 vjetë, 4 vjetë e Kosova dhe të ketë një kombëtare të femra shumë të fortë. Aktualisht, kombëtarja A e femrave ka të kaluar pritshmëritë që keni pasur, ju me kalimin në fazën kualifikuese. Po sigurisht, na kemi pritë, kështu kemi pritur që do të kualifikohemi mirë, po jo aq shumë, mirë po lojnat që i treguan vashat tona këtu në Prishtinë, ndaj Gjeorgjisë dhe Izraelit, vërtet na bën krenar dhe e kthyni vetbesim të gjithë ata që handbolli femëror, po jo vetëm handbolli femëror, po ndoshta të sportet përgjithsisht handbolli femëror përfaqësuesja është kombëtarja numër 1, që këtë dëshmoj edhe me rezultate dhe ne jemi të vetëdijshëm që tani në kualifikimet që fillojnë në muajin shtator, me 28-29 shtator, ndeshjen e parë e kemi në... Po grupi është shumë i fortë në kampioni botëror. Holanda që ndeshjen e parë e luajmë atje, pastaj Hungaria edhe ajo ka qenë ish kampione evropiane, Bielorusia shumë e fortë. Mirë po jemi të vetëdijshëm se këto vajza tona këtë konkurrencë ndoshta nuk mund të jenë e para, e dyta apo dhe e treta, mirë po me siguri do të marrin një përvojë të madhe që në vitet e ardhshme të jenë edhe ato konkurruese për çdo garë. Me që po flasim për femrat, aktiviteti i radhës në fakt do të jetë kombëtarja U17, apo jo, e di që gjatë tërë kohës ju personalisht, por edhe në përgjithësi Bordi i Federatës së Handbollit Kosovës jeni angazhuar që të bindni sa më shumë talente të reja që t'i bashkohen Kosovës dhe më duket se te kjo gjenerat ka numër të madh të lojtarëve që janë nga jashtë dhe do të jenë pjesë e reprezentacionit. Po, me siguri. Cili do të jetë aktiviteti i tyre i radhës? Ne jemi tash në vazhdën e them ashtu në shkrimeve të kontratave kushtimisht me gjitha lojtarët që kemi në diaspora, dhe kemi mjaft shumë, jam paraqit shumë nga to, ka dhe disa hezitime për shkak se mendojnë karrierën e tyre të vazhdojnë për kombëtarët ku luajnë, si për shembull në Danimark ku i kemi 2 talente shumë të mëdha, është Njoma Zogaj, dikun është 16 vjeçare, ende si ka 17, si dhe Arlinda Hajdari, cilat kanë pretendime të luajnë edhe për përfaqësuesin e Danimarkës, por në çdo moment ato do t'i kyqen tash edhe kampit ton të përfaqësuesës që do të jetë këto ditë dikun ka 15 korriku, por edhe disa talente tjera anë kënd Evropës, siç e kemi Hana Hot nga Malizi, lojtare dikun 1.85 gjatësin, apo Patricia Lekaj nga Kroacia, një pivotmene e fuqishme që i keni bindur të jenë pjesë e Kosovës, që do të jenë pjesë e përfaqësuesës, apo portierja e Ligës Sport Suedis Leonita Gashi, një talent e rrallë 17 vjeçare, e cila fatkeqësisht nuk mundi të paraqitet në përfaqësuesën A për shkak të disa probleme me dokumentacion, por do të jetë pjesë e sajna. Por do të jenë edhe 2 motrat e shkëlqyeshme nga Danimarka, Sara dhe Rina Regjepi, cilat ishin edhe vitin e kaluar në kamp, por edhe si vjet në turnejon e njohur në Prag të Çekisë. Sara u shpall lojtarja më e mirë e këtij kampionati ku ishin 100 skuadra. Dhe tash do të jetë aktiviteti i U17 shqiton të femrave? Po tash shumë shpejt këto do të mbledhen, do të kenë dikun 15 ditë përgatitje, pastaj udhimin e kampionatin evropian në Shkup, Divizioni B. Divizioni B,
ku do t'i kemë një grup bukur të fort, Slovenin, Hungarin, Bullgarin dhe Izraelin e Islandin, dhe shpresojmë që këtu do t'jemi në një rezultat masë të pavarshëm. Dhe në fund të kësaj bisede do të flasim edhe për përfaqësuesen e meshkujve, vendi i tretë botrorin për vendet në zhvillim, kalimi në kualifikimet të Euro 2020, kualifikimet për botror, aktivitetet shumëta edhe për ta, si qëndron aktualisht reprezentacioni? Po, Kosova e përsëriti suksesin e para 2 viteve, mirë po kjo sukses është shumë e madh, shumë më e rëndësishëm, nga se vendi i tretë tani siguroi pjesëmarrjen në kualifikimet për Euro 2020. Edhe pse taj Ramadani dhe aq mos dhe ka përgatit skuadrën shumë mirë, nga se nëse bëjmë një krahasim nga viti i 2015, nga 14 lojtarë vetëm 3 ishin që kanë qenë në atë formacion. Është shumë përshfikon, nga se thëmë boshti i skuadrës janë lojtarët që ndoshta kanë moshën kadete ende apo janë junior, cilët ishin barst të lojrave, dhe kjo na jep një kurajo që në një periudhë 2-3 vjeçare apo 2 vjeçare Kosova do të bën skuadrën mjaft fort dhe do të jetë konkurruese, pse jo edhe të paraqitet në kampionat evropian, nga se nga viti 2020 kampionati do të jetë me 24 major dhe mundësit jenë më të mëdha, nga sa vendi i dytë në grup i takon do të kualifikohet. Thëmë, Kosova atje ndoshta me Turqin është desh të fiton ndeshjen. Parën, ndeshjen e parë kuptohet. Edhe me ishujt e nëse mirë, po... Me ishujt mirë, po nuk duhet haruar një ditë para me Luksemburgu që ishte ndeshja të jesh, apo mos të jesh, djenë mosha tonë i krynë me përpërkit të gjitha detyrat e dhona nga selektori Ramadani dhe si duket të u hargjuan, nga se të nesër në ishujt fara, ndoshta një rivali yni i vjetër i cili dyja në amposht, qka është me keqen në Kosovë në kam poshtë 2 herë edhe në fazën grupore edhe në gjysmë finale. Mirë po si do qoftë në ata i përgëzoj për suksesin edhe ishujt Faroa, mirë po dhe djelë boshet tonë që me pak fatë thëmë, kanë mund të jetë pare që nuk është befasime, sepse Kosova tani e ka rrit i nivelin e saj dhe më nuk mund të diskutohet për nivelin e shteteve, zhëllin 16 shteteve, mirë po duhet të luftojmë, do thëtë për të mërinë në pjesën finalet një kampionati evropian. Me që folem për botrorin e vendeve në zhvillim, ne kemi transmituar ato ndeshje, kam përshtypjet që para 2 vitësh ishte larg më mirë organizuar në Kosovë se sa këtë herë në Bullgari. Çfarë flet ky fakt për nivelin organizativ të Federatës së Handbollit të Kosovës? Tash po flas nga ajo që është parë në ekran, atmosferë tërësisht tjetër ka qenë para 2 vitësh në Kosovë, duhet të jemi real. Me siguri Kosova ka qenë një kuqer shumë më e mirë. Ja them kështu me plot kuptimin e fjalës, nga se pata rastin të ri edhe me njeriun e parë të Federatës të Handbollit. Cilat ishin komentet e tyre? Po, miraj, me siguri nuk do ta ulë edhe kampionatin ku isha atu. Mirë po, Kosova nuk krahasohet. Nga gjithë personat zyrtarë që kanë qenë, po dhe shteteve tjera, Kosova ka mbetur në histori. Do thotë organizimi ka qenë perfekt, edhe pse ka pas ata në mangësina, jo me fajnë tonë, po me fajnë e Federatës Botnore. Sepse ka qenë edicioni i parë i kësaj gare. Edicioni i parë, ata nuk e kanë ditur si qëndrojnë disa gjana. Këtu kanë qenë shumë herët gjanat e rregulluara në Bullgari 3 muaj përpara, mirë po nuk është arrit niveli i Kosovës. Mirë po nuk është arrit, prandaj jemi edhe na krenar shumë që kemi kontribuar në këto, po ngritjen këtë tregon edhe letra e fundit të dërguar presidentit Saraqini nga Hasan Mustafa, i cili e falenderon për gjitha këto dhe sidomos për suksesin ku thotë që Kosova tani më hyn në fazën e shteteve që janë nivelit në pretendime më të larta. Atëherë zotë Gjinovci, faleminderit shumë që ishit pjesë e emisionit tonë të sëntëm. Faleminderit edhe për jush, për Radio Televizionit Dishtenin, nga se me transmitimet e juaja qoftë kampionatit të Republikës Kosovës, qoftë Final Four, edhe tash sa i di sa kom botrorit vendeve në zhvillim. Po, vendeve në zhvillim, por edhe femrave fazës para kualifikuese. Po, mirë, po, Ligës Kampionëve tani që do ta keni. Edicionin e ardhshëm. Në edicionin 2017-18, vërtet jeni thëmë prisë dhe jeni në ngritjen e handbollit, për shka ju falenderoj në emën gjithë handbollistëve, gjithë handbolltarëve për këto si arritje që ne keni pru. Faleminderit shumë. Shikues nderuar, emisionin do ta vazhdojmë në fakt me futbollin evropian, një shkputje e shkurtër për ne, për të vazhduar më pas me futbollin ndërkombëtar.
Këti dueli do t'jetë lutëfim e nxisë. Kjo sigël shqita zina shpije në për karrierën e kickbokserit ton të mirë njohur Shpetim Ahmetaj. Tash sa muaj shpejta është duke stërvitur për meqin e tij kaq të pritur për t'ia luajtur revanshin turkut Kadir Tashtan, me cilin u gjend vjet në ringun e Gjakovës. Dhe kishte humbur, por kritika dhe të pranishmit thonë se shpejtimi ishte dëmtuar dhe kishte mbetur pa titull bote në verzionin Vako Pro, pa drejtësisht. Ishte kërkuar me kohë revanshi dhe këtë për një korrik e pranoi turku Tashtan, i cili për të dytën herë zbret në Kosovë, por tani në pej, në një midis tjetër, një tifozëri tjetër, një ambient tjetër, një filozofi tjetër, një mundësi tjetër. Veçanësi 28 vjeçar, sikur fituron nga gëzimi, nga mundësia që ka për të prerë majat e botës në këtë sport. Është jashtëzakonisht i motivuar dhe me trajnerin Egzon Shkollolli, po e bëjnë të pamundurin që këtë herë shpejta të prarohet në arë. Çdo ditë në pej, çdo mbrëmje në Gjakovë, i çullur nga djersa dhe i raskapitur nga puna, kërkon përgatitje maksimale, siç thot kundër turkut nuk dua të korritem. Ky është slogani i shpejtës. Ndërkaq në këtë ambient në pej, shpejta e nis ditën. Këtu fillon kalitja. Këtu mendon vetëm për një korrikun dhe brezin e artë. Atë që pak kush e ka, apo askush nuk e ka në Kosovë. Po që sa për këtë meqit që kena zgjedh palestën Karagaç që të zhvillohet meqi, unë mendoj që është edhe të kalumen që u majt meqin në Gjakovë ka qenë mirë, ka qenë organizimit mira, kanë qenë publiku, ka qenë madhështor, ka qenë me një përkraj shumë madhe, po pjene kena zgjedh që të majmë me garen, sepse po mendoj që është në vend që është dhe më i duhur për një përkraj edhe më të madhe, që edhe kem pas përkraj edhe nga komuna e Pejës, në këtë radhë edhe më shumë, që të majmë garen e Pej, dhe jënë bo shumë gjëra, jënë bashku dhe po mendoj që bashkimi i gjitha këtyre gjërave, i gjitha këtyre forcave, na japin një përkraj edhe më të madhe që ne të fitojmë meqin në atë mbrëmje dhe të jemi gjithë lumtur dhe kënaqur. Nga ona e mundimit është një mundim shumë i madh, po megjithatë qysh nga humbja e meqit të kalum në Gjakovë, ka qenë për mua edhe një forcë shumë e madhe, ka qenë për mua një vullnet shumë i madh, një sfidë shumë e madhe që unë të fitoj meqin, që të mos të lodhem mo. Domethënë ka qenë një fuqi, ku marr një fuqi dhe shumë më të madhe për një arsye që unë këtij meqi duhet t'i dal në ballë dhe duhet të fitoj. Edhe pse është një mundim shumë i madh në mëngjes në Pej, në mbrëmje në Gjakovë dhe nganjëherë në mesditë dhe në fitness, domethënë në dyqan. Kështu që unë e di që është një mundim shumë i madh, po të gjitha këtyne i përballoj, është sakrificë shumë e madhe, por mendoj që duhet të jetë mi përballu këtyne sfidave dhe duhet të fitoj meqin. Në mbrëmje në Gjakovë zhvilloj ushtrimet teknik dhe boks edhe kickboks.
dhe i zhvilloj ushtrimet sparring. Dhe kurse në mëngjes këtu ju zhvilloj ushtrimet fuqi, konduksion. Domethënë të cilat duhet kombinohen të gjitha dhe një sportist si bokseri, si kickbokseri, patjetër këto duhet t'i ketë, sepse këto të ndihmojnë konduksionin, të ndihmojnë domethënë të jesh në ring i relaksum, të jesh në ring i fokusum dhe të mos kesh probleme dhe të përballosh çdo sfidë, çdo kundërshtar. Kujtohet, pikërisht kujtimi asaj humbjes gjakoves mu m'jep një vullnet dhe m'jep një fokus, një energji shumë të madhe që t'jem i palodhshëm dhe që t'jem triumfues në garen që ne do të mbajmë tash në peji. Dhe më kujtohen shumë sene, shumë gjëra të asaj mbrëmje me një kujdes shumë të madh, me një i korrigjoj gabimet çdo herë dhe unë po mendoj që korrigjimi të gjitha gabimeve do të jetë në favorin tim dhe unë po mendoj që gabime nuk do të ketë, sikurse edhe në mbrëmjen e kaluar nuk ka pas gabime, po ja kum cek disa herë rreth shkafit më hupi meçi dhe unë tash po mendoj që meçi nuk do të hup më dhe do të fitojmë. Në mesin e kaluar kam pas shumë mundime. Kam pas shumë mundime të cilat duhet pas kohë që t'i spjegoj. Po mi gjitha lodhjet, të gjitha këto senet që shkaktuan para meqit, janë të gjitha energji e humbne. Sot një sportist duhet të ketë vetëm ushtrime, duhet të ketë vetëm punë, ushtrime edhe pushim, për të përballuar një sfidë, jetë sportive për të përballuar një sfidë, për të përballuar një meç i cili zhvillohet 5 runda profesionale. Është meç shumë i rëndë. 5 runda ka 3 minuta, 15 minuta ki në ring, mu ballafaqu me një kundërshtar shumë të fortë. Edhe unë tash po mendoj që kam mësu nga ajo e kalume dhe po mendoj që tash janë ndryshime tjera, janë përkrahje tjera, janë kujdese tjera që ne mos të humbi, jo personalisht unë, po në atë mbrëmje nuk kom humb unë, po ka humb Kosova, se unë jam përfaqësuese e Kosovës në profesionalizëm dhe tash janë kujdeset shumë tjera, shumë mira dhe ky meç nuk do të humb. Sportit nuk i dihet, nuk mundesh që të thuash unë do të fidoj, po me të gjitha forcat, me të gjitha ushtrimet që ne i kena jemi tu i bë, nuk do të humb ky meç. Pra, ka një herë është patit nuk i dihet, një herë amjen sport luftarak edhe ta hub meçin, kështu që pa kujdesi e vogël ta hub meçin, po unë po mendoj që të gjitha analizimet që ne i kena bë, nuk do të hub meçi. E një kundërshtarin, kam zhvilluar meç me të, e mjedha i mu, e di sa ka forcaj, sa ka mon, dhe nuk është diçka që mundet me rreziku humbin e meçit. Pra nuk i dihet çdo situatë është që duhet me pas kujdes. Trajneri Sympret e gëzon shkollolli për çdo çast, çdo minutë, çdo ditë i rrjafër, me programin e stërvitjes, të punës, udhëzime, këshilla, kënaqësi e pakënaqësi për ta përmirësuar dukshëm betejën për fitoren e luftës së madhe. Në shpëtimin ushtrojmë sportin crossfit, i cili është sport i kondicionit, ashtu i forcës. Ushtrojmë 4 herë në javë, intenziv ka një orë, pa pauza, pauzat janë shumë shkurta. E ndihmon shumë se është sport intenziv, është sport shumë që mbush forcë, sport që psiqikisht ndihesh më mirë dhe fizikisht. Është shumë sport i mirë. I rra fort zemra për sukses, prandaj i tëri në djerës lahet këto ditë qershore në Karagacin sportiv. Natë për natë nga deqanin në Gjakov, me nëzet e në të vranët, në shi e Zapollin, shpeta këtu ka foljen e dytë. Pashtriku ja ka mundësuar të ushtrojt për gaditet të punoj, për këtë shpeta i është me një stafit të këti hoteli. Por duket se ka një hall, një problem pasi ky meç zhvillohet në patronatin e Ministrisë së Sportit, por ende nuk ka mbërritur konfirmimi mbështetja.
Sa përket zhvillimet që do të ndodhin për meqen e 11 korrikut, për meqen e 1 korrikut, shpresoj që deri me tani ka shkuar ushtrimet përgatitjet shumë të mirë, edhe mendoj që do të ecin prapë mirë. Unë mendoj që meqi me 1 korrik do të mbahet dhe mendoj që ne jena të përgatitur për meqin e 1 korrikut dhe besoj që do t'ja dalim dhe do të, si Kosovë, do të fitojmë këtë titull, i cili është një titull shumë më rëndësi për shtetin tonë, sepse është një titull në një federatë ku ne tash na njohim me këtë, dhe një titull i kësaj shkalle që Kosova të fiton është një kënaqësi shumë e madhe. Këtu në Gjakov shpesh nata bëhet ditë. Shpejta nuk i ndahet dot idesë së gatishmërisë së plot, duke ju kujtuar slogani se kundër turkut nuk do të korriten. Po, në këtë palestër ushtroj çdo natë në mbrëmje, ku trajnerin e kom Lek Ramojen dhe 2 trajnera tjerë të boksit, Agim Shalin dhe Sedin Vokazin, të cilët të gjithë janë të specializuar për përgatitje fizike, teknike. Ushtroj çdo natë, ka 2 orë e gjysmë në mbrëmje, ushtroj në mëngjes në bjeshket e Isniqit, ku vrapoj çdo ditë deri në 18 kilometra vrap, për shkaku që vrapimet e mëngjesit të ndihmojnë në konduksion shumë, dhe unë besoj që ne si Kosovë me kushtet si kena, dhe çdo sportist çfarë kushte shkon në Kosovë, është rezultati shumë i mirë, shumë i ngritur dhe krenar. Çka thot Shpejta për rivalin e tij? Për tashtanin që për herë të dytë vjen në Kosovë. Cili është tani ai? Sa përket përparësive të mia ndaj rivalit që unë do të zhvilloj me Kadir Tastan, s'mund të them që është një diferencë shumë e madhe, po dhe ai nuk ka përparësi më shumë nga unë, po mu i me thonë që mu me duhet tash t'jem më i përgatitur fizikisht, më i përgatitur teknikisht, për arsye se me duhet që të kem një meq edhe më të vështirë sikur në herën e parë, sepse në herën e parë ka qenë, ku kam pasë ndeshën me to, ka qenë titulli vakant, ku nuk e ka pas as ai titullin as unë, e cila na ka mundësinë Federata Botërore si Kosovë, që të sfidojmë me njëherë titullin e botës, dhe kështu që fatkeqësisht nga një gjyqtar i Kosovës, i cili jeton në Kosovë, meqi me hupi nga ai 2-1, dhe tash po mendoj që duhet jem edhe më shumë i përgatitur fizikisht, teknikisht, që këtij meqi t'i dalë dhe të fitoj. Po unë besoj që këtë mes do të fitojmë, sepse kam zhvilluar mes me to njëherë dhe e di sa mundet, sa moj, dhe unë mendoj që do t'i dalim këtij meqi dhe do të fitojmë. Por këtë herë Gjakova në Pej do t'i takoj të kaluarës, pasi është i gatshëm për revansh. Në Gjakov vjet është marrë titulli nga Kadir Tastan në Gjakov. Unë s'pari e shprehi një kënaqësi shumë të madhe që si një sportist e kam bërë një mundësi që të mbahet titulli në Gjakov 2 herësh për titull bote, dhe e falenderoj dhe klubin Sport Center Gjakovës që me gjitha mundësitë e veta, për krajën time, me përkrajën e Federatës të Kosovës, me përkrajën e Ministrisë të Sportit Kosovës, e kanë bërë një organizim në Gjakov 2 herësh, dhe është marrë 2 herë për titull bote. Në herën e parë e kanë marrë në BKU, ku e kanë marrë titullin e botës, dhe në herën e dytë e kanë marrë në Bako Pro, ku jam qenë pretendent për titull botës, po fatkeqësisht e shpjegova edhe më herët nga një individ, nga një gjyqtar i Kosovës, i cili arsyet nuk i di, meqi më hupi 2-1 nga poenat e gjyqtarit Kosovës dhe në favor të kundërshtarit turk. Po tash po mendoj që meqi do të mbahet, unë në Pej, dhe besoj që kjo fitore, si u majt në Pej, si u majt në Gjakov, nëse do t'i dalim në
që të fitojmë këtë titull do t'jetë krenari për gjithë shqiptarët. Kur u kërkua revanshi, afër kishte legjendën Azem Maksutit, cilin për kundër premtimeve ende nuk po e shohim të punoj me shpejtim Ahmetaj. Ka apo nuk ka arsye, vjen apo nuk vjen Azemi. Azemi ka premtuar që do të ushtroj me mua, unë me Azemin çdo herë jam në një kontakt bisede, çdo herë për këshillat sportit, për këshillat e ringut. Nganjëherë kam shkuar edhe në Zvicër me vazhdu stërvitjet dhe unë besoj që Azemi në atë mbrëmje do të jetë prezent dhe kështu që Azemi është një njeri, një kampion i shumë fësht dhe është një frymëzim i gjitha gjeneratave që vazhdojnë që të mirën me kickbox dhe unë besoj që Azemi do të jetë aty në atë mbrëmje dhe nuk do të mungon Azemi nuk do të mungon prania shumë shikuesve, do të mobilizohem të gjithë dhe të gjithë së bashku do t'ja dalim që të fitojmë këtë mbrëmje dhe të njihem krenar. Trejneri Tini Gjakove në pa punën dhe për kushtimin që është bërë deri me tani. Se po, kemi punuar të maksimum, hala pe apim ata si ashtë të mundshëm, është i përgatitur më mirë se asnjëherë. Ai spikat për parësitë e shpejtimit ndaj kickboxerit turk Tashtan. Për parësitë e shpejtimit ndaj kickboxerit turk janë komët. Edhe aty ka forcët më të mëdha, në komë dhe në direkt majt, aty janë për parësitë e shpejtimit. Por, si çdo kusht tjetër, mbas edhe trajneri ka shqetësimet e veta. Asnjë senhis, i natë gatshëm. Ky është Shpejtim Ahmetaj, i cili jufton që me datë një korrik, në pej, në natën e gladiatorëve, të vini, të mblidheni, të shihni, të anoni, të bëni tifozëri dhe në fund të krenoheni. Shpejtim Ahmetaj.